fushave të ndryshme të jetës, duke ndjekur këtë kurs radiofonik të gjuhës angleze. Let's talk in English. That's the way. Let's talk in English. Rikthehemi në studio me njërë mbas hapësirës së parë muzikore që starton të programin Music Plus në ditën e sot me ka qënë Ann Wilson me këngën My Jesus dhe në këto momente do të përshëndes të ftuarën të cilën e prezentova dhe pak më herët, Petrina Kalaveshi, cila na është bashkuar në studio, tashmë mikesh Radio Manuel, përshëndetje Petrina, kënaqësi të jemi bashkë. Përshëndetje Kela dhe shumë faleminderit për ftesën. Jeni shumë të mrekullueshëm të gjithë si staf. Të falenderoj që je gjithmonë e gatshme për të bashkëpunuar, për të qenë pjesë edhe të projekteve të ndryshme, kryesisht projektit që ne kemi për realizimin e këngëve të adhurimit, së bashku me bashkëshortin jeni gjithmonë pranesh, duke dhënë ide, duke bashkëpunuar, pse jo për të cilë më të mirën për gjithë ata që na ndjekin. Por ndoshta për të prezantuar disi më tepër veten, për ata persona që nuk të njohin më shumë, cilat janë angazhimet e tua për te bashkëpunimit që ne kemi pasur atyre këngëve që kemi risjell për dëgjuesit dhe më trego çfarë je duke bërë momentalisht. Atëherë ne sapo mbyllëm sezonin e Beharit, ku performonin live çdo mbrëmje tek një bar restorant në Bar Amerika këtu në Korç. Dhe mbyllëm me sukses dhe tani në angazhimet e muzikës jemi pak më të lirë, si të thuash, sepse kemi hyrë në sezonin e vjeshtës, pra në sezonin e dimrit, ku jemi më shumë të angazhuar në fundjavë, pra të premten, të shtunën dhe të dielën, ku ne performojmë live çdo drek edhe çdo dark. Edhe për shkak që njerëzit tashmë janë rikthyer asaj rutinës, punës përditshme dhe besoj që fundjavat janë më të lira. Më e lirë. Dhe e shijojnë, domethënë. Dhe mendoj që më pas ju pret një sezon edhe më i ngarkuar. Pastaj kur të vi dimri, normalisht që do jetë më i ngarkuar, sepse besoj marrin edhe njerëzit pushimet, ajo dy javorshi i pushimeve, janë krishtlindjet, vit i ri. Besoj që do kemi. Jam kurioztare të di si është këndosh, ndoshta jo çdo ditë tashmë, çdo fundjavë. Si është për ju? Muzika për mua është pasion, gjithmonë, edhe un tani përveç pasionit e kam konsideruar edhe si punë. Patjetër, sepse në fund të ditës ke nevojë edhe gjithmonë për të ardhurë. Po. Edhe ku ka më bukur se pasioni të kthehet në punë edhe unë e bëj me shumë qejf edhe bashkëshorti im gjithashtu. Është vërtet, është bekim që atë që ke pasion ta kesh më pas edhe profesion, është një punë që ju e doni, e bëni me shumë dashuri, me shumë pasion. Dhe ky talent është vetëm nga na i ka dhënë Zoti, domethënë, dhe unë jam shumë e bekuar për këtë pjesë. Gjithashtu her pas here në bashkëpunim me Tomin, me Jimin këtu në Radio Manuel, ndoshta dhe me personat të tjerë të cilët nuk po i përmend momentalisht, ju keni risjell këngë të vjetra të adhurimit. Prandaj do doja të dija si kanë qenë këto përjetime, emocione për ty personalisht, por ndoshta edhe për gjithë grupin, realizimi i klipit. Ndoshta jo vetëm të këtyre këngëve, por ju gjithashtu keni risjell edhe këngë të tjera së bashku me bashkëshortin. Siç e përmenda edhe pak më përpara, ne kemi bashkëpunuar gjithmonë me Radion Emanuel edhe për disa këngë të tjera, ku kanë qenë kryesisht këngë krishtlindjesh edhe këngë për Pashkën. Por këtë radhë ishte Xhimi ai që ma bëri ftesën përsëri dhe e falenderoj shumë edhe për punën e mrekullueshme që po bën për këngët e vjetra, që ti risjellim ato përsëri sepse njerëzit kanë nevojë t'i dëgjojnë edhe përmes kanalit YouTube-it, jo vetëm nëpërmjet kishave lokale. Nëse ata duan të dëgjojnë, mund të është tani edhe kanali YouTube-it ku mund ta dëgjoni, ti dëgjoni edhe këngët e krishtera. Edhe fal Radio Emanuel, edhe Eftalis, edhe juve gjithashtu. Të falenderojmë. Përshëndes. Është bekim në fakt, pse jo, mbi gjitha unë i cilësoj edhe si një trashëgimi brezar, sepse do të jenë këngë të cilat do të mbeten aty, do të kenë mundësi për t'i dëgjuar më pas edhe brezat e ardhshëm. Po siç e thash, më fal Kela. Jo, patjetër. Ftesën ma bëri Xhimi për disa këngë të mëparshme që u that bashkë me disa persona të tjerë dhe
Të gjitha këngët janë realizuar këtu ke Radio Emanuel. Unë do doja të falenderoja gjithashtu edhe Tomin, i cili është marrë me audion edhe me regjistrimin e këngëve dhe ka luajtur dhe disa pjesë në kitarë. Jimmy gjithashtu që Jimmy ishte u mor domethënë me videoklipin, ishte shumë detajist, domethënë Vetrina që ndro këtu, Vetrina që ndro atje. Edhe më pëlqeve vërtet, më pëlqeve shumë edhe fotoja dhe ideja dhe kontenti që kishte për atë këngë ishte domethënë diçka me vlerë, ishte një korniz, një piktur e gjyshit të Jimmy-t, edhe për mua ishte shumë e veçantë. E ke fjalën për realizimin e videoklipit. E videoklipit, po, më të fundit, i këndoj dashurisë tënde. I këndoj dashurisë tënde. Ne realizuam dy këngë me Jimmy, në fakt, është edhe me Tomin, është kënga i këndoj dashurisë tënde, e cila është lançuar edhe një javë më parë në YouTube, dhe shpresoj që njerëzit ta kenë pëlqyer. Kemi edhe këngën tjetër, Çmiknash Jezus Krishti, këngë shumë e bukur, edhe këngë shumë e vjetër. Dhe një me mesazh shumë të bukur, e cila do të lançohet ndoshta më vonë. E vërtet. Nuk po themi. Nuk po ndajmë shumë detaje. Por teksa është realizuar kënga i këndoj dashurisë tënde, cilat kanë qenë ndoshta ato emocionet dhe përjetimet e tua personale? Shiko, unë kam gjithmonë këtë pjesën që në qoftë se më jepet kënga dhe në qoftë se unë nuk e ndjej emocionin asaj këngë, zërse se nuk e ke kënduar fare për mua. Është një emocion shumë i veçantë, domethënë, dhe sidomos për këngët e krishtera që japin një mesazh shumë të fortë. Sepse mbi të gjitha mendoj që nuk është vetëm të këndosh një këngë, por ta adurosh dhe të lavdërosh Perëndin. Ku ka më bukur, nuk ka më bukur. Unë jam pjesë e adhurimit në kishë. Në kishën ungjëllore të Korçës, edhe është shumë është bekim për mua, domethënë ta adhuroj Zotin edhe ku ndryshon? Zoti më dalemi pak këtu, ku ndryshon ajo këngët e adhurimit, këngët në kishë, nga këngët që ju këndoni për shembull një fundjavë tek restoranti ku punoni? E po sepse nuk e di, po janë këngë të dala nga shpirti, janë këngë që vërtet i ndjen, se ti vërtet mund ta këndosh një këngë, po këngët e krishtera të japin një emocion ndryshe. Nuk e di si ta përshkruar, por un kur i këndoj gjithmonë emocionohem edhe ngadonjëherë edhe pikëllohem. Cilët kanë qenë vërtet i ndjej shumë? Cilët kanë qenë ata persona që të kanë mbështetur gjithmonë këtë pasion që ti ke? Shiko, pasioni im ka nisur që e vogël në fakt, besoj e kemi thënë edhe në radio, me fëmijët e lagjës atje, më pëlqente shumë të këndoj, ati isha në qendër të vëmendjes vetëm. Dhe më pas, pastaj u bëra pjesë e kishës ungjëllore të Korçës, që në fëmijë, që në programin e shqiponjave. Më pas kalova tek grupi të rinjve, ku edhe atje më dha mundësia që të jem në grupin e adhurimit. Persona që më kanë qëndruar afër janë Nardi, dua ta përshëndes. Përshëndesim Nardi. Alda, Loreni, i përshëndes shumë, domethënë edhe kanë qenë gjithmonë mbështetje për ne atje. Edhe janë. Më vjen mirë që ke gjetur veten mbi të gjitha, pse jo për të adhuruar, për të lavdëruar Perëndin nëpërmjet këngëve të cilat ju i këndoni në kishë, por jo vetëm, tashmë ke pasur edhe mundësi të tjera për të realizuar këngë adhurimi. Ne do të vazhdojmë bisedën tonë në studio për zbuluar edhe më tepër detaje, për zbuluar ndoshta edhe për atë që je duke punuar momentalisht, por edhe për planet në të ardhmen, por në këtë moment e ju ftoj që të ndiqni këngën I këndoj dashurisë tënde, kënduar nga Petrina Kalaveshi. Shurin që zbriti
Când doj dashurisë tënde, një ndër këngët më të bukura dhe personalisht e përjetoj gjithmonë që e dëgjoj, jo vetëm në momentin që e transmetojnë përgjatë programit Muzik Plus, apo edhe në radio, por edhe tek sa e dëgjoj në kufje personalisht duke e shijuar. Petrina, të falenderoj për punën e madhe që ke bërë patjetër për të risjellë këto këngë të cilat janë, sikurse përmenda, një trashëgim shumë e rëndësishme për gjithë brezat. Shumë faleminderit dhe ju për ftesën. Ndojem gjithmonë e gatshme të bashkëpunojmë bashkë, sepse vërtet është një punë shumë e bukur. E vërtet. Mbetëm pa fjalë të dyja, teksa ishim duke folur edhe u emocionuam. Paksa, por Petrina, mund të më tregosh disa detaje se çfarë je duke përgatitur momentalisht, me çfarë je duke u marrë, qoftë edhe jo vetëm këngë që jemi duke realizuar së bashku, por edhe projekte të tjera. Tani për momentin jemi duke përgatitur se ne kemi japur një kanal në YouTube dhe jemi duke përgatitur disa kolazhe. Gjithmonë i referohemi Serenatës Korçare, edhe gjithmonë duam që ato këngë të dalin originalitetin e tyre, sepse edhe njerëzit kur i dëgjojnë duan të dëgjojnë atë që kanë dëgjuar më përpara. Do me thënë TV, ajo nostalgia që vërtet i kanë kënduar ashtu si që kanë kënduar ata më përpara. Dhe vërtet jam shumë e kënaqur, sepse edhe çunat ishim të gatshëm të na ndihmonin, Jimmy bashkë me Tomin, Jimmy në për punën e videoklipeve, edhe Tomi në lidhje me audion dhe regjistrimin e këngëve. Dhe këngët nuk i kemi zgjedhur akoma, jemi duke përzgjedhur disa këngë të cilat janë vërtet nostalgjike, edhe janë vërtet të kënduara nga njerëzit. Dhe shpresoj që një ditë të bëhemi bashkë edhe ti realizojmë. Besoj që është një projekt goxha i madh, sepse besoj po të rrisni jo vetëm aspektin e audios në realizimin e këngës, por edhe videoklipi. Domethënë do ketë cilësi, besoj, në të dy anët, edhe nga estetika, edhe nga për që në gjithmonë edhe më tepër me kohë bashkëkohor, sepse tashmë teknologjia nuk të falë. Të mos jesh cilësor. Ne vërtet jemi të thjeshtë, domethënë mbaj mend erën e parë që kemi realizuar, videon e parë që kemi hedhur në YouTube, ka qenë periudhë karantine. E mbaj mend atë. Ka qenë periudhë karantine dhe ishte kënga e parë e realizuar në shtëpi, thjesht me dy kitare akustike edhe zërion. Pse mos e provojmë, thamë, ta hedhim në YouTube. Dhe pati sukses. Arritëm që e odhëm në YouTube dhe domethënë u çuditëm nga feedbacku që kishim marr. Domethënë njerëzit ishin shumë të kënaqur, ishin nostalgjik. Ishte edhe ajo periudha që ishin në shtëpi dhe dëgjonin, kishin mundësi që të dëgjonin më shumë. Vërtet. Dhe vërtet ishte kënaqësi dhe domethënë ai ka qen momenti kyç që ne kemi filluar, pastaj kemi hedhur dhe videot e tjera. Ndoshta për gjithatë që janë duke na ndjekur, si mund t'ju gjejnë në YouTube?
Në YouTube kemi kanalin ton të YouTube-it, Trio Musical Band, jemi gjithashtu edhe në Facebook, edhe në Instagram, po me të njëjtin emër. Shumë mirë, edhe për gjithë ata që ndoshta duan të të dëgjojnë këngët tuaja edhe të ju ndjekin në ato që ju do të transmetoni më vonë. Edhe në lidhje, po, më fal, kjo që të ndërpres gjithmonë. Jo, jo. Në lidhje me feedback-un, domethënë, kur këndonim tek bar restoranti në Bear, në mbrëmjet në Bear, na vinin gjithmonë emigrant nga jashtë shtetit, nga Amerika, nga Gjermania, nga Greqia, edhe na takonin dhe domethënë për ne ishte gëzim shumë i madh, domethënë ja kemi arritur kësaj gjëje që vërtet të përcjellim tek njerëzit atë mesazhin, po edhe nostalgjinë që ata kishin. Edhe sidomos për ata që janë në emigrim, po, ju shikojmë gjithmonë. Na thonë, ju shikojmë gjithmonë në kanalin YouTube. Gjithmonë sa herë hithni ju këngën e jemi atje për ju. Edhe domethënë ishte inkurajim dhe nuk kam më bukur, domethënë kur të dëgjosh nga njerëzit që të komplimentojnë e pëlqejnë atë që ju bëni. Po, muzikën tonë. Përpos feedback-ut që është me vërtet shumë pozitiv dhe mbi gjitha është inkurajues në atë që ju bëni për të ecur përpara edhe për të sjellë më shumë muzikë, qoftë serenata apo edhe këngë të tjera. Çfarë përbën sfidë për ju? Atëherë, sfida më e madhe në muzikë është thjesht vetvetja. Është thjesht vetvetja dhe në qoftë se artisti nuk e orienton publikun të ushqejë edhe ta ushqejë atë emocionalisht, psikologjikisht, shpirtërisht, është e kotë. Është ajo që thash pak më parë, domethënë. Që në qoftë se ti nuk përcjell emociona atë çfarë këndon, në atë çfarë përcjell, edhe publiku po në zëre se nuk e ke bërë fare, domethënë atë. Po në aspektet e tjera, në kuptimin që të zgjidhësh profesion në vendin ton të kënduarit. Sigurisht, pastaj kemi dhënë monetare. Është vështirë. Sepse tregu është i të mbushur, ëh? Është i të mbushur. Po që lavdi Zotit, deri tani, kemi pasur normale shumë sfida, po që i kemi përballuar. Edhe jeni atë ku jeni momentalisht. Po. Cila është kënga e preferuar dhe ndoshta, e di që është e vështirë në të përzgjedhësh, e di këtë përgjigje, por dikën që ti, një këngë që ti vërtet e ke shumë për zemër. Edhe më pas, ndoshta klipi që të pëlqenë më shumë, aji që keni realizuar deri më tani. Si që the dhe Tikela, është shumë e vështirë të përzgjedhësh një këngë, sepse të gjitha këngët që kemi realizuar, jemi përkushtuar shumë që të realizohen, por unë do të përzidhja nga këto këngët që këndojmë me grupin, është Kalibar, dhe më thënë, është një këngë shumë e bukur, dërsa nga këngët e Krishtera, për mua është shumë e veçantë kënga Besoj më shumë në përjetësi. Teksti dhe e kompozuar nga Nardi Melesini, kjo këngë më pëlqen shumë sepse ka shumë shpirt brenda dhe ka një mesazh shumë të bukur. Unë do të performoj disa nga vargjet e kësaj këngë pak më vonë. Për të gjithë ata që janë duke na ndjekur. Edhe unë jam shumë kurioztare për është këngë shumë e bukur për ta dëgjuar. Por në këtë moment e shkëputemi për të ndjekur një tjetër hapësirë muzikore, vjen sërish Petrina Kalaveshi me këngën Çmik na është Jezus Krishti. Dhe në fakt në të ardhmen ju do të realizoni dhe klipin e kësaj këngë, prandaj e ndjekim në këtë moment. Zemën alëndor
Rikthehemi sërish në studio në një bisedë shumë të veçantë ditën e sotme me Petrinën. Prandaj Petrina, ne folëm mbi atë që jeni duke punuar momentalisht, por dua të di për te ku e sheh veten, cilat janë planet që ke për të ardhmen në muzikë apo ndoshta edhe në gjëra të tjera ku ti dëshiron të përfshihesh. Për momentin kemi shumë projekte, si që thashtë edhe pak më parë, po ideja është edhe dëshira ime i me madhe, është që të kemi një këngëtime, do me thënë të realizoj një këngëtime, do jetë, si të thuash, përmbushja e të gjithë. Do jetë një arritje atyre, tjetër, po, një sukses. E të gjitha atyre gjërave që kam bërë, edhe vazhdoj të bëj. Besoj, e ke edhe në planet më të afërta, po mendom? Po mendoj, për disa vite më pas. Po mendoj për sa vite më pas, sepse duaj që të dalë edhe diçka e bukur, sepse është vërtet diçka e veçantë edhe. Duaj që edhe të jetë si kulminante, të godasë tek publiku. Patjetër, sepse është shumë e rëndësishme dhe ajo që dëshiron të përcjellësh mesazhin dhe gjithçka tjetër. Unë me të vërtet të uroj sukses në këtë. Duhet edhe projekt. Tekst shkruesi. Ka nevojë për mbështetje. Muzika, po, kështu që na duhen ca vite të mira. Po që besoj do t'ja arrim. Patjetër, nëse ke me pasion, nëse punon, po. Për atë që do patjetër arrijet edhe me të vërtetë unë të uroj suksese për të realizuar më të mirën dhe atë që ti me të vërtetë ke menduar dhe ke përzemër për të përcjellë për dëgjuesit e tu. Dhe si kurse e prezentove dhe përmënde pak më herë, do të ndash me ne në këto momente disa vargje nga kënga jote preferuar, nëse mund të themi kështu, duke përshëndetur edhe gjithë ata që janë duke na ndjekur. Por përpara unë do ta mbyll programin intervistën së bashku, sepse për hir të së vërtetës programi do të vazhdoj edhe disa minuta, do ta mbyllim me këto vargje. Përpara se ta mbyllim, unë të falenderoj për gjithçka që ndave në ditën e sotme. Je gjithmonë e mirëpritur për të ndarë më shumë nga puna juaj e përditshme, qoftë ajo që ju bëni në përditshmëri me muzikën, por edhe projektet e ndryshme që kemi realizuar së bashku. Shumë faleminderit Kela për ftesën, gjithashtu dhe unë ju uroj shumë suksese në punën tuaj. Të falenderoj. Ndjekim në këto momente Petrinën. Kur dielli më të mos ndriçoj, kur e të horizontin të mbulojnë, kur vdekja jetën të marethoj, unë dua të jem për jetë me ty o Zot. Kur miqtë mbasi në rrugën e gjatë, lumturia venitet në Perëndin, një dritë shprese më ndes në shpirtin tim. Dhe unë besoj çdo ditë më shumë në përjetësi. Dhe unë besoj çdo ditë më shumë në përjetësi. Dhe unë besoj çdo ditë më shumë në përjetësi. Kur dielli më të mos ndriçoj, kur e të horizontin të mbulojnë, kur vdekja jetën të marethoj, unë dua të jem për jetë me ty o Zot. Kur miqtë mbasi në rrugën e gjatë, lumturia venitet në Perëndin, një dritë shprese më ndes në shpirtin tim. Dhe unë besoj çdo ditë më shumë në përjetësi. Dhe unë besoj çdo ditë më shumë në përjetësi.
dhe unë besoj çdo ditë më shumë në përjetësi.